Përshëndetje miq, ndodhemi në fshati Libonik, bashkia Maliq. I drejtohem Ministrit të Bujqësisë dhe Sultanit të Maliqit Gëzim Topçiut. Mbasi i përmbytët të gjithë fermerët e fushës të Maliqit dhe nuk i dhat asnjë dëm shpërblim, tani keni goditur dhe grumbulluesin më të madh të zonës këtu, që e keni detyruar ta mbyll biznesin, që mos mbledh grurin, ishte një nga grumbullimet më të mëdhaja, që mbledh 10.000 kuintal grur në vit, dhe keni detyruar ta mbyll. Tani gjithë këta njerëz që i shpëtovi për fat të mirë, i shpëtovi gruri apo e rimbollën, i kanë futur grurin në magazin dhe do t'i kalbet. Do me theni keni goditur 2 herë fermerët dhe po i merrni më qafë. Zona këtu ron vetëm me grurin. Do me thënë, korin grurin, e shesin këtu dhe shlyen borxhet që kanë për dyqanet ushqimore. Merrni masa urgjentise, po merrni më qafë gjithë zonën këtu.